Këto 3 shenja horoskopi nuk i duron askush në zyrë. Janë disa shenja të horoskopit që megjithse mund të jenë ideale për shoqëri, në zyrë nuk janë edhe aq partner të mirë. Pra, para se të nxitoni për ta kthyer shokun tuaj më të mirë në partnerin tuaj të biznesit, dëgjoni këtë video për të parë se cilat shenja të horoskopit cilësohen si kolegët më të padurueshëm dhe pyesni vete nëse kjo ka ndonjë shans që gjërat mes jush në biznes të shkojnë mirë. Binjakët. Nëse ka një shenjë që nuk ju lë të punoni duke ju mbajtur me muhabet, janë binjakët. Kjo shenjë është super sociale, shpirti i festës dhe flet pa ndalim. Pra është kolegu i përsosur për të kaluar pushimin e punës dhe për të biseduar, por jo kur jeni duke nxituar për të përfunduar një detyrë në kohë. Çdo minutë pune është e çmuar. Shigjetari. Mos e kërkoni në zyrën e tij. Ai ndoshta do të jetë duke pirë kafe me të tjerët ose duke parë video në internet. Kjo shenjë zjarri karakterizohet nga energjia dhe entuziazmi i pashtershëm, të cilin nuk e zgjedhin domosdoshmërisht të kanalizojnë në punën e tyre, kështu që mund të rezultojë veçanërisht të paparashikueshëm si bashkëpunëtor. Për më tepër, shigjetari i uren detyrat monotone të përsëritura dhe do të bëjë gjithçka për t'i shtyrë ato ose aq më mirë për t'ia ngecur të tjerëve. Pika e tij e fortë si profesionist, optimizmi i tij ngjitës, edhe kur gjithçka rreth tij duket se po shkatërrohet. Peshqit. Pa çfat, nëse kolegu juaj i përket kësaj shenje të zodiakut, jeni të përgatitur për të mbuluar të gjitha ndërimet e turnit apo vonesat. Ai nuk heziton të kërkojë leje, duke përmendur çdo justifikim, nga migrena e deri tek simptoma të çuditshme që askush nuk i ka dëgjuar ndonjëherë në jetën e tij. Por edhe kur është në punë, është më i ngadalshëm se kolegët e tij dhe nëse i lini një afat, ka rrezik serioz që të mos arrijë. Kjo ndodh sepse në vend që të zgjidhë çështjet urgjente në punë, peshqit mund të humbasin për orë të tëra në ëndrat e tyre, por nëse arrin të përfundojë detyrën, rezultati do të jetë super kreativ dhe inovativ.